Kolektori Klosës në komunën Frakull po pastrohet për herë të parë pas shumë vitesh. Në një gjatësi prej 7 km, ky kolektor do të pastrohet për të kryer funksionin e kullimit të tokës në dimër. Rreth 500 hektar tokë bujësore tashmë kanë garanci ndaj përmbytjeve. Uji dhe toka janë dy përparësitë tona madhore. Uji, sepse pa ujë nuk ka kuptim asnjë lloj investimi tjetër në bujësi, pa ujë nuk ka pjellori të tokës dhe për një lloj ky ujë duhet të shkojë në parcelë. Pas viteve 90 kanalet kulluese dhe vadice nuk u mirëmbajtën, duke çuar në degradimin e sistemit kryesor dhe atij dytësor. Tokat e komunës Frakull, Cakran dhe Levan shtrihen përgjatë shtratit të lumit Vjos, çka i ekspozon çdo vit me përmbytje masive. Vlera e projektit që po zbatohet në Frakull ka shifrën e 340.000 lekëve të reja.